Mbritja e velirave në portin e Durrësit dhe më të madhi në vend, duke se vijon edhe pas verës së nxehtë turistike. Mëngjesin e sotëm është akostuar në kalatë me numër 5 të portit velira luksoze Sea Cloud, e cila mbrin për herë të tretë që nga fillimi i sezonit turistik. Autoriteti Portuali Durrësit bërmedije se ka marrë masat për krijimin e kushteve normale gjatë qëndrimit ditor të velirës në këtë port. Kjo anije ka nisur lundrime turistike që në vitin 2012. Në Durrës kanë mbritur 55 turistë amerikanë, ndërsa nuk mungojnë edhe turistët nga Ekuadori, Gjermania dhe Kroacia. Veliera luksoze ka një personel prej 58 personësh. Nga të dhënat e agjencisë Price, veliera vjen në Durrës nga Kotori, Mali i Zi dhe rreth orës 17 të ditës së sotme do të lundrojë drejt Porto Palermos në Shqipëri.